Me fitore në 4 radhazi, Prishtina jap shkelmin e fundit frikës e barajit dhe shkelmin e fundit shpresis i stogase për mbijetes. Skuadra Fadil Berishe zhvilla një 90 minutës shumë të mirë në stadiumin pëthuajse të zbrazur të kryi qytetit dhe fitoj 1-0, edhe pse që të sinë 3 pikshit e soli vetëm vërshëllima e fundit e gjyqtarit kryesor Tefik Maloku. Duke pasur në mendje vetëm fitoren, Bardha Kaltrejt e nesë ndeshin shumë e mirë dhe në fakt ishin pranë zhbllokimin qysh në minutën e 7, kur Adnan Maxhara i luajti aksit në ndaljesh me dorë në zonë dhe Maloku dregoj për në pikën e bardhë. Të shumta protestat e troftave për këtë vendim të gjyqtarit kryesor, po megjithatë Labinot Osmani nuk shënoi dhe rezultati mbeti 0-0. Duket se kjo nuk ishte dita e vushtriasit, i cili ishte shumë pranë shënimit edhe pas 10 minutash, por Valmir Hajrizaj me një intervenim fantastik ja mohoi golin. Megjithatë zhbllokimi nuk vonoi shumë dhe erdhi në minutën e 32. Me meritor Berat Hysenin, i cili disa minuta pasi u inkuadrua në lojë, e shndroi në rast për gol një aksion që duke i humbur, me Gendrejt Begollin që e futi topin në rjet për 1-0. Istogu hapi lojën dhe 3 minuta më vonë kërkoi penalti në këtë situatë kur Agron Caca i rrëzua, por Maloku heshti. Minutat e mbetura prodhuan edhe 2 raste shënimi. Fillimisht me parabolën e Kreshin Klushtakut që nuk përfundoi në rjet, dhe më pas me rastin më të mirë për Istogun që i u shfaq Arber Hoxhës, goditja të cilit nuk e barazoi rezultatin dhe kështu pjesa e parë u mbyll 1-0. E përsia vendose me drejt krye përshtypje në një ofanzive më safirën në pjesën e dytë, por ishin përsëri krye qytetasit ata që i krijuan rastet kryesore. Hajrizat ju dëshën 2 mrekulli tjera brenda 4 minutave, duke ndalur fillimisht në drejt Krasniqin e më pas edhe Lushtakun për të ruajtur jetën e tij. E në minutën e 59 ato e shpëtoi shtylla pingule që ndali tentimin akrobatik të Lushtakut. Pasoi një periudhë që u dominua nga Istogu, por që nuk arriti të krijojë asnjë rast për të theksuar, ndërsa fantazinë shfrenoi në maksimum Hajrizaj në minutën e 86, por për fat të tij Hyseni nuk e çelloi cakun. Përfundimisht 1-0 në fushën e kryeqytetit, me matematikën që megjithatë ende nuk e zyrtarizon shpëtimin e Prishtinës, dhe po me matematikën që nuk e konfirmon rënjën e Istogut në kategorinë e dytë. Si zakonisht, i lumtur me fitoren dhe modest në maksimum u shfaq Fadil Berisha. Do të thoja që i kemi ikë barazhit, matematikisht s'kemi ikë hala, dhe që i kemi 90% i kemi gjasë ati i kemë barashtë. Edhe dy loje kemë navivin vetëm edhe një pikë, shtë që besoj dhe ti kemë barashtë. Kemë një loje e mirë, kësha me thonë. Vatëm shumë raste, po nuk shënum. Edhe u duhet më tërhjek ma shumë, mësë pësojmë gullë, kur si jetë tonë ato raste që i patën mund dhe të pësojmë. Pak naqër me referimin, trajneri mësafir Besim Podrimaj nuk u prononcua pas ndeshjes, dërsa zyrtari klubit Milazim Gjoca i tha prapa kamerave që Prishtina e bleu gjyqtarin Tefik Maloku.